Në qendrën kulturore të fëmijëve në Durrës, që në këtë fillim viti, po vjen puna me intensitet për organizimin e veprimtarive të reja, me nxënësit e shkollave të ciklit të urit nëntëvjeçar, si në qark, ashtu brenda dhe jashtë vendit. Drejtori i kësaj qendre Avni Çuni jep statistikat e fillim vitit dhe projektet që kanë në vijimsi. Në qendra kulturore e fëmijëve Durrësit, sa po ka startuar vitin e ri, 2018, mbyllëm me sukses javën e kaluar konkursin ndërmjet shkollave nëntëvjeçare të bashkisë Durrës në kuadër të vitit të Skënderbeut, Skënderbeu, heroi ynë kombëtar. Dhamë çmimet e këti konkursi, shkolla Jusuf Puka u kualifikua si fituese e çmimit parë, Shaqe Mazreku mori çmimin e publikut. Avni Çuni bën me dije se disa nga këto veprimtari në proces organizohen me rastin e vitit jubilar të 70 vjetorit të themelimit të qendrës kulturore të fëmijëve. E në këtë kuadër ne vazhdojmë tani me festivalin e asambleve popullore ndërmjet shkollave të rrethit Durrës, i cili është një konkurs që zhvillohet në të gjitha shkollat e rrethit dhe vlerësohet edhe për kartën e performancës së çdo shkolle. Çka kemi rënë dakord me drejtorinë arsimore Durrësit që të futet në kriteret e vlerësimit për çdo shkollë. Gjithashtu, po këtë muaj jemi në prag të përfundimit të fazës dytë të konkursit Unë dhe Kompjutri, është një konkurs shkencor që është futur këto vitet e fundit dhe është rrisi e qendrës kulturore të fëmijëve Durrës, përshtatur edhe me infrastrukturën e re që është futur në shkollat tona, informatika si lëndë e veçantë. Morën pjesë në fazën e parë 160 nxënës nga gjitha shkollat e rrethit Durrës. Janë kualifikuar 82-83 nxënës, të cilën do të konkurrojnë në fazën finale. Pasyre do të ketë një serë përmëtarisht të tjera, si pas Çunit, që organizohen me rastin e këti viti jubilar.